Ky është qeni Kuqo, për shumë qytetarë që kalojnë në pedonale, por edhe për pronarët e lokaleve. Kuqo është një qen mjaft i dashur dhe miqësor që e duan të gjithë. Prej dy javësh qeni Kuqo nuk ndodhet më në pedonale, aty ku ishin mësuar të gjithë për ta parë, por ai është marrë në Kanada nga shkrodranja Olipero, e cila gjithmonë ka treguar kujdes për kafshët. Në një lidhje Skype nga Kanadaja, aktivistja për mbrojtjen e kafshëve Olipero tregon rrugtimin e emigrimit të qenit Kuqo nga shkodra në Kanada. Se këm gulla për me e marë Kuqën ishte sepse për para fix një viti me datën 10 dhëtor, Kuqëja është plagos me thikë, ka pas një plagë rreth 15 cm, ka qëndru 2 muaj në klinikë dhe mas këtyne 2 muajve, mas rekuperimit ka insistu që mori këthyn pedonale. Duke qenë se sa herë që ne i rimarrshim rrafsht Kuqën në klinikë, ai gjetë një mënyrë për mori këthy atë ku kishte zemrën, kishim vendosë që me i gjithë një familje jashtë Shqipërisë për me lanë mundësin me jetu në një familje të mirë, por edhe mës me pas ma mundësi rikëthimit në rrugë. Duke qenë se ne publiku me Kuqën në disa nga site që në ndihmojnë për adoptimet jashtë Shqipërisë edhe nuk pati asnjë rezultat, vendosa shpejt e shpejt që me marrë familjen tonë. Kanadaja nuk ka një listë gjatë dokumentesh përsa i takon udhëtimit të kafshëve, ndryshe nga Europa që ka njësër përcaktimesh të tjera të cilat e vështirësojnë pak udhëtimin. Aktivistja tregon se tashmë Kuqo është i lumtur në shtëpinë e re. Unë kam edhe 8 kafshë të tjera, pra Kuqo është i nënti. Të gjithë janë të marrë nga situata të vështira në kushte rruge ose qenë të sëmurë të strehës tonë të cilët nuk ishin adoptue dhe nuk ishin shpresë për me gjithë familjen. Kuqo në fillim e ka pasë shumë të vështirë sepse është shpirti lirë. Nga një anë më ka ardhë keq që ja kam hekë një farë mënyrë lirinë e tij, por që nuk ishte me pas të ardhmen e mirë në rrugë, të pas parasysh se dy herë i ka shpëtu helmimit edhe një herë një plagosje me thikë, dhe çdo dy javë qytetarët na lajmëroshin se Kuqo kishte shqetësime, po dridhet, kështu që besoj se kam e kanë mirë me mua. Tregoni dashuri për kafshët e tjera të rrugës, është mesazhi që aktivistja ka për të gjithë qytetarët e Shkodrës. Për sa i takon historisë me Kuqën, është ajo që të bën përshtypje është se sa shumë djeshmëri ka pas rasti i tij, si në rastin e parë kur helmu, si në rastin që u adoptuja në Shqipëri, ka shumë njerëz të cilët janë mërzit që Kuqoja nuk është më në rrugë, po një mesazh ka edhe Kuqoja edhe unë që kujdesuni për qenë të tjerë që kanë mbetur aty, se Kuqoja ka plot shokë dhe shoqe, të cilët sillen në rrugë në kërkim të ushqimit, në kërkim të një përkthelje, të një strehe ku me fut kry gjatë ditëve të ftohta të dimrit. Kështu që nëse mundeni me lan kujdes edhe dashni, do ju ishim të gjithë shumë mirënjohës. Nuk kanë qenë të pakta rastet kur kafshët e rrugës kanë rënë prej keqtrajtimeve nga persona të papërgjegjshëm.